Përshëndetje, mirë se keni ardhur në podcastin ton Po Sikur. Ky është episodi parë dhe ne kemi menduar të vim me këtë lloj projekti, në këtë lloj formati, për të qenë sa më afër jush, për të ndërtuar një komunitet ku ne mund të ndajmë mendime, mund të ndajmë eksperienca. Besoj se të gjithë ne kemi pasur ditë jo shumë të mira dhe ditë ku kemi pasur nevojë për një mendim që na rregulloj ditën, që të na bëjë të reflektojmë dhe ne mendojmë që kush më mirë mund të azotroj këtë aftësi se sa i ftuar joni parë. Fjallën e kam për Blendi Salajn, të cilin e falenderoj shumë që e pranoj ftesën tonë si i ftuar joni parë. Po, si i ftuar i parë, ishte jo vetëm ftesë, ishte edhe privilegj, kështu që unë përquaj kështu që jam i ftuar jo i parë edhe ndihemi nderuar për këtë. Me thënë drejtën, kam qenë i parë në disa pilot programeve të mëhershme në televizion që kanë ecur mirë. Fjala vjen një dobjo histori që mund ta gjejnë njerëzit në YouTube një ditë. Kam qenë i ftuar i parë edhe mendoj që një nga episodet më të mira që është bërë ndonjëherë atje dhe mendoj që kam këmbën e mbarë, kështu që ne dhe neve besojmë se ti do të jesh një augur shumë i mirë dhe për ta tensionuar pak situatën, në fakt nuk është tension, po unë do të tensionoj akoma më shumë se ç'është. Po. Lëshuar fare. Për ta lëshuar fare. Ka mamin aty dhe ka shumë dëshirë të bëj një foto me ty dhe mami im pothuajse çdo darkë më dërgon videot e tua dhe më jep këshilla për jetën. Unë zakonisht e vizitoj profilin tënd, po mami më detyron pak. Ta. Si bëhet në këto mama që çojnë kështu shprehje, puno fort për të arritur suksesin. Unë gjithmonë kam pasur gjithmonë më shumë me sukses me mamat sesa me bijat. Kjo tregon që unë jam rritur diçka në moshë, me sa kuptoj, nëse mama dërgojnë videot e mia tek bijtë e tyre apo bijat e tyre për të parë si një shembull kështu. Dhe sigurisht që bëhet qefi, se unë ato i hedh për gjithë njerëzit. Jo, patjetër, po kur unë lësh ato videot nuk kam ndërmend një, me thënë drejtë, nuk kam ndërmend një mosh. Po. Edhe për veten time nuk është se e mendoj veten për shembull ky brez apo ai brez, e mendoj që jam për njerëzit në përgjithësi, edhe mund t'i thon diçka dikujt pavarësisht se në çfarë moshe është. Unë përshëndes mamin tënd dhe gjithë mamat dhe papamarët. Besoj që është njeriu më i lumtur në botë në këtë moment. Faleminderit asaj. Mami. Është ide e bukur. Unë dua të futem pak ke fëmijëria jote, Blend. Po. Sa kujtimesh mban ti akoma nga fëmijëria jote? Ishte një kurb, kurba e lumturisë së njerëzit që e kanë zbuluar shkencëtarët përmes një shkencëtar, ndoshta s'është fjalë e durë, po kërkuesit shkencor. Kanë bërë një studim statistikor dhe del që njeriu është gjithmonë më i lumtur në fëmijëri, sepse pak di edhe është situatë i trajtuar mirë me familjen, shumica e njerëzve. Sa më shumë di, aq më shumë probleme. Po, pastaj vjen për shkakun që kurba fillonte binte në moshën e adoleshencës, kishte një pikë të ulët që ishte fillonte nga mosha 24, vazhdonte deri në moshën time, rreth 42 vjeç. Dhe pastaj fillon dhe prap të ngrihej. Pse? Sepse kur ti je i ri, jenë garë me tjerët, shikon ai ka të dashur, unë s'kam të dashur, a ti po jecen mua, s'po më jecen. Dhe më thënë, njeriu fillon krahasohet shumë edhe ajo bën që njeriu ndihet edhe krahasimi, thonë, është e kundërta e lumturisë. Qofse fillon krahason veten me tjerët, atëherë je gjithmonë më i palumtur. Edhe kur je mirë, po themi, me ca rezultate, prapë është dikush që është më mirë se ty. Dhe ti krahasosh gjithmonë me atë që ka më shumë, me atë që situata është më mirë se sa me ata që ke mbrapa, nuk e kthen kokën pas. Kështu që në fëmijëri, un mbaj mend një fëmijëri, me thënë drejtën, un akoma isha në atë që quhet koha e mverit. Ka qenë një kohë shumë e keqe dhe domethënë ku të mungon liria personale. Qoftë edhe kjo që po bëjmë ne sot bashkë nuk do të ishte e mundur pa një leje nga shteti. Jo, sigurisht do duhet që ta provoje sepse nuk mund të bëje ti çfarë të dohet ai qefi ty apo të hidhje ti gjëra për transmetim. Natkohë kishte internet natyrisht, po flas që ishin kohë me shumë kufizime, por mua më kanë dashur prindrit shumë. Kjo është një gjë që mbaj mend. Jo se të tjerët nuk i duan, por kam qenë rrethuar me dashuri, jam rritur me të dy gjyshrit në shtëpi. Dhe këtë mbaj mend. Këtë mbaj mend që ka qenë një fëmijëri me libra që mi lexonin me ato filmat e pakën televizor, se s'kishte në atë kohë, po themi kanale me kukulla e gjëra kështu, por që fëmijërit janë të bukura gjithsesi. A je ti ai që ka dashur prindrit e tu ti jesh? Shpresoj ta kem të kaluar atë që kanë dashur prindrit. Prindrit natyrisht duan botën. Të gjithë prindrit për gjithë fëmijët e tyre duan më të mirën. Nuk e kam më mamin, po kam qenë shumë i lidhur me të, edhe ajo ka qenë si tush mëkusja ime, më ka ndejt shumë afër. Babën kam pasi qik më rebel si tip, edhe ajo ka qenë ajo që kujdesej më shumë, e që më rrinte më pranë, e që më ka fut dashurin, po thejmë, për të lexuarit e për këto gjërat e tjera, po nuk e di nëse ajo kishte ëndrat, sepse bota ka ndryshuar shumë, edhe ka qenë e papërfityrueshme, për shkak që të dinte mami im që do kishte një kohë ku mund të bëje video në Instagram, apo të ndikoje si një influencer, apo të ishe një person që bëje radio dhe televizion në të njëjtën kohë.
Por e di që kanë dashur më të mirën për mua. Dhe asun nuk, domethënë gjërat ndodhin ndonjëherë. Rastësia është pjesë e jetës, është pjesë e fatit. Edhe ky që jam unë sot, nuk e di nëse një ditë të caktuar do i kisha rënë nga Petronini apo do i kisha rënë nga Lana, unë mund mos isha fare këtu, mund mos isha ky që jam. Domethënë jeta është një seri rastësisht i kthesh andaj takon një njerëz, ai të merr me vete çon në një kurs, ai kursi bëhet pastaj komplet jeta jote dhe ti mund mos ishe çuar atë ditë nga divani, mund të kishe parë një film edhe përfundoje inxhinier. Po themi, domethënë që mendoj që jemi edhe pasoj e rrethanave dhe gjërave ashtu siç ndodhin. Kështu që nuk mund të jesh kaq i përcaktuar. Natyrisht un kam pas gjithmonë kur mendoj veten time në të kaluarën si fëmijë, mbluaja gjëra me mendje. Më kupton, kam qenë fëmijë ndjeshëm, kam qenë po mendoj që po për shembull atë kanë detyruar ndonjëherë prindit për një gjë se mu për shembull ndjen shumë me fat se po çfarë detyron mami ti? Detyron për një gjë. Fakti po thoshë që s'ka detyruar një herë për një gjë. Shumë mirë. Por unë mendoj këtë gjë. Mua më ka ndodhur një taj gjë kur kam qenë vit parë, unë konkurova për një lice dhe kisha dorë për pikturë, po. Nuk e di. Për pikturë, edhe piktura është një nga ato pasionet e Lëna më njan. Mami në atë rast nuk donte. Ime më donte që unë të vazhdoja një shkollë, vazhdoja shkollën ekonomike me degë turizmi, sepse arti mund të lërë pa lekë dhe nuk dua që çunit bëhet bojaxhi. E kupton, me një respekt jashtëzakonisht se sot bojaxhin po bëjmë parë të pa me qira fjala. Por çfarë kanë bërë këtu? Por që mund të kisha përfunduar, vetëm piktura ka qenë një gjë. Ama mund të tregoj këtë gjë tjetër. Në Amerikë kur kam qenë vit parë, e kam filluar për menaxhim biznesi. E kam bërë semestrin e parë, kam dalë shumë mirë me të gjitha 10-at, si thon ato. 5 apo 6 lëndë që mora semestrin e parë dhe kur marr vesh sepse isha rishtas aty dhe nuk e njihja mirë terrenin, kur marr vesh që universiteti kishte deg komunikimi dhe gazetarie, ku ata kishin një studio për xhiruar, domethënë paka shumë si puna e kësaj mund të bëj emisione, kishin kamera, kishin regji, kishin studio radio, un thash e le menaxhimin e biznesit, e humba si thua vitin e parë, e nisa edhe një herë nga e para semestrin për degën e komunikimit që un kam mbaruar dhe me thënë drejtën nuk jam bërë fare pishman. Pra në fund fare ndoqja pasion. Tregoj një gjë, kur isha në duke ikur për punë, atje më kisha harruar të ma kujtoj një shok, kisha bërë një kaset. Se në kohën tonë ka pas kaseta. Po. Mund ta dini se çfarë është. E keni parë në fotografitë kasetave. Ke prekur kasetë çu me do? Po, okay. Po, e kam arrit pak a shumë se un. Okej, okay, ke qenë vogël. 5-6 vjeç. Ideja ishte këtu, un nga si ditë hidhja këngë në kaset, bëja një compilation, dhe lija nga 10-15 sekonda midis këngëve, bosh. Dhe e vija pasaj në makinë këta, edhe kur mbaronte një këngë, thosha, sa po dëgjuam nga Brian Adams, po, tani do të dëgjojmë një këngë tjetër. Sepse bëja, domethënë, bëja speakerin e radios. Edhe çka kam pas bërë? Dëshira ime. Unë kam pas, se unë kam shumë pasion dhe sportet. Edhe futbollin e kam pas shumë pasion dhe ky brezi jon futbollin e ka njoft më shumë nga këto video lojra të. Edhe unë ndërkohë që luaja, filloi komentoja ndeshje. Dhe ja ku jemi këtu Pato, unë jam fan si Millerit. Qen. Edhe Pato ka qenë atëherë, zoti mat. Se mund të fikë keq. Jo, them, do të kesh keq. Milani është kampion momentalisht. Edhe kam qenë nga ato tipa, kështu që ulja zërin e komentatorit dhe filloja. Dhe ja ku është Pato, pason. Pastaj nuk arrita kur të bëhesha një komentator futbolli. Unë do të them që ke pjesa adoleshentëve. Çfarë ndodh me këto fëmijë për shembull që prindit i japin një direksion? Nuk ka një formulë, domethënë përcaktuese që sepse varet rasti nga rasti, po unë mendoj që shumica e prindërve pavarësisht nëse gjejnë mënyrën e dur ose jo, mundohen për mirë. Po. Edhe duan që ta shikojnë fëmijën e vet mirë. Sikur mami nuk donte që unë të vazhdoja liceun, po jo se s'donte që unë të bëhesha një piktor i madh i famshëm me çojë ardhin, ajo mendonte për çfarë mund të ishin mundësitë më të mira të jetës. Megjithatë, them që zgjedhja duhet bërë pak e përbashkët, se edhe adoleshenti nuk e di gjithmonë se çfarë do. Mendoj që nëse i jepet liri, për shkak të fëmisë si thua që, shikoj, janë këto dy degë dhe nëse jepin arsye, domethënë që ai të jetë i përfshirë në vendimarrje. Jo që unë them ti do shkosh për këtë dhe pikë mbaroi, dhe s'ka asnjë ashtu, ajo do ishte e bërë me detyrim. Por nëse arrin të arsyetosh me fëmijën se pse kjo është një gjë e mirë për të, ose nëse prindri akoma më mirë arrin të kuptojë se ku i ka prirjet fëmia i vet, dhe e di për shkakun që ky fëmijë në këtë degë do jepte dhe ky fëmijë duke bërë këtë punë do shkëlqente dhe do ta bënte me pasion dhe bënte me qejf, ka shumë rëndësi ta bësh një punë me qejf. Mua kur unë jam këtu në Shqipëri para 14 vjetëve, unë nuk njihja asnjë në fushën profesionale, nuk kisha asnjë, absolutisht asnjë njerëz që të më hapte mua, të më çelte mua një derë,
në botën e showbizit, nëse e quajmë kështu, në botën e absolutisht. Unë kam bërë një vit radio pa asnjë lek. Fjala ishte mirë sepse unë punoja pedagog në universitet, më ofrua për të bërë një emision mëngjesi në një radio që ishte e komunitetit, nuk ishte radio komerciale. Unë kam bërë një vit rresht, atë, pa u paguar absolutisht asnjë qindar, po me shumë qejf. Dhe ne bënim më shumë qejf saqë njerëzit që na dëgjuan në radiot komerciale thanë, "Hey, këto janë të mirë." Dhe na morën pastaj me rroga shumë të mira, po na zbuluan rastësisht, domethënë ti ndjek pasionin dhe unë e kisha mundësinë se dhe punoja si pedagog, po themi në pjesën tjetër ditës, por që kur ti ndjek një gjë që e do, atëherë jo vetëm që mundësit që ti të shkëlqesh janë të mira, po edhe të kesh sukses kur flasim sukses financiar. Kështu që mendoj që fillon që në fëmijëri, adoleshenca mund të jetë vonë, po fillon që në fëmijëri, një fëmijë për shkakun që prindi i thotë gjithmonë mos këtu, mos atje, mos e prek, mos u ngjit, mos zbrit, mos u hit, mos ashtu. Ai fëmijë mpaket. Ajo fjala mos, ajo fjala mos, është fjala është giotin për o zoti mos. Po, sepse ajo kthehet në një psiko të fëmijës, në një diçka psikologjike, pengesë psikologjike që njeriu të provojë gjëra, të ndërmarrë, po themi, rrisje në jetë, do që të bëjë gjëra në të ardhmen sepse e ishte mos, edhe kemi shumë njerëz sot në Shqipëri që nuk duan të bëjnë asgjë. E ti ke shumë natrin për shembull që mjaftohen me një rrog minimale. E kupton, pastaj rrin te kafe lagje, shohin në një neshje mas dite. E në njëherë thonë, edhe anë kohë, si mund të që vazhdojnë kjo si fenomen? Po nuk e tisë, do më dhënë edhe në lullet moshës, do më dhënë 24, 25, 26 vjetës që nuk kanë iniciativë për të bërë gjëra. Unë po them që këtu është fush me lullet dhe, por që edhe të rish me një rogë minimale, edhe atë gjusë me të shpenzosh për kafe edhe raki, do më dhënë, duket sikur këtë fëmijë ose këtë njeriu i thon ai shumë herë mosa që ai nuk pa. Shef rreth rrotull fare. Si ndikon kjo sjellja e prindërve, e mësuesve, e shoqërisë në përgjithësi në formimin bazë të një adoleshenti apo një fëmije që është në hyrje të adoleshencës? Një adoleshent ndikohet mendojën më shumë sesa nga prindrit dhe mësuesit, nga shoqëria, po. Pikërisht. Kjo është ajo ne po flisim pak ditësh bashk kur pimat kafe para këtij podcasti. Dhe ishte një pedagog italian që po dëgjoja. Po, kafe e punës. Që thoshte që deri në moshën 12 vjeç mund të flitet djembe dhe vajzave. Dhe mbas moshës 12 vjeç, komunikimi vertikal fëmijë-prind ndërpritet. Dhe fëmia nuk të dëgjon më. Kështu që ai thoshte shfrytëzojeni kohën deri në 12 vjeç për të folur me fëmijët tuaj, për të lexuar bashkë, për ndenjur bashkë, për treguar bashkë mbi jetën, mbi si shikoni gjërat, sepse vjen mosha 12 vjeç dhe fillon hallakatja. Dhe pastaj fillon komunikimi horizontal ku fëmia flet vetëm me shokët e vet dhe nuk flet më me prindin e vet. Dhe kjo dritare thosht ai qëndron mbyllur deri në moshën 20 vjeçare ku hapet prap. Ku mbas 20-ave fëmia prap kërkon të komunikojë me prindin, por deri atëherë, domethënë nga 12 deri 20, një 8 vjeçare shumë e vështirë, jo e pamundur, por shumë e vështirë ti flasësh fëmijës. Kështu që mendoj që adoleshentët më shumë se nga njëri tjetri. Domethënë çka kanë marrë në fëmijëri. Edhe ato gjëra që marrin duhet të jenë, mendoj, baza, principe, se nuk mund dish ti librin e jetës fije për pet, domethënë deri në faqen e fundit sa i akoma fëmijë. Po disa rregulla, disa mendoj karakter. Ta mësosh fëmijën për shkakun të jetë i guximshëm. Ta mësosh fëmijën që mos ta shtypin me këmbë. Ta mësosh fëmijën që mos jeti pa drejt, mos bullizoj të tjerët, mos kërkoj të përvetsoj gjën që nuk i takon. Po edhe mos jetë dikush që zbythet mbas çdo njeriu për shkakun që i turrë. Pra të ketë forcë në vetvete, të jetë i mirë, karakter, të bëj gjën e dur. Po, ta mësosh fëmijën se si të bëj gjën e dur në çdo rast, të ketë karakter. Fjala vjen tek Montessori, një metodë rritjes fëmijëve që fillon që 3 vjeç, thon, lej fëmis dy palçizme, nëse është ditë me shi. Po. Okej, ose një palë kupuzë i palçizme, se jo të gjithë mund të kenë dy palçizme, tre palçizme, 20 palçizme. Dhe fëmia do të zgjedhë se cila do veshë. Jo çizme dhe sandale, sepse bie shi, por midis çizme dhe kupuzëve fëmia ta bëj zgjedhjen vet. Pa. Dhe fëmia i duket që është pjesëmarrës. Jo ti thosh vish këto që të mund, edhe qep aty, sepse nuk është mirë edhe për karakterin e fëmis vetëm ta komandosh. Pra jepi një zgjedhje, pastaj mund të thuash do veshësh këtë palton, një shile apo do veshësh të xhubin e kuq. Dhe fëmia prap zgjedh atë që do dhe fëmia mendon unë zgjodha, por zgjedhja ka qenë e kontrolluar nga prindi sepse është diçka e përshtatshme për ditën, për shiun, për diellin çfarë do qoftë. Kështu që ti e bën fëmijën pjesë vendimarrjes në mënyra të ndryshme. Fjera vjen në pjesë ku do ikim në plazh kur jemi vetë dy. Edhe zgjedh ai se ku do shkojmë, edhe do të ngjëra të kësaj natyre që nuk duhet ta lësh fëmijën vetëm ta komandosh, po edhe ta bësh pjesë në një far mënyrë që të marrë mendime. Pastaj, për ta mësuar fëmijën, mendoj që mbi të gjitha shembulli që jep. Se
Në qofë se ti thu kalamanit mos të qofë me celular, edhe ai qef gjithë ditën që ti je me celular vet, më thonë, thuaj sa duash. Jo, ai po e pa prindin ta bëjë një gjë, domethënë ajo çfarë shikon që prindi bën, është më e rëndësishme se sa çfarë prindi thot. Jo, bëj si të mund, por mos bëj siç bëj unë. Se është si ahet dot kalamanit. Ai mundon një herë që për shembull të japësh një lloj drejtimi apo ti thuash se shiko. Unë mendoj se ti duhet ndjekësh një kurs arti. E kam çuar fëmijën në piano, për shembull çunin. Dhe në notë, dy gjëra që unë kam dash. Notin e çuam sepse kishim frikë se na mbytej, edhe donim pak qetësi për vete, kur ishte i vogël. Kjo është shumë vitën përpara dhe ai mësoi notin shumë mirë, noton më mirë se sa. Tani është sa vjeç? Tani është pothuajse 12. 12 vjeç. Pothuajse 12. Çe ka bërë? Notar shumë i mirë, po. Edhe piano, sepse unë asnjëherë s'mësova dot të bija një instrument, e kam shumë qejf muzikën, po nuk kam pas shansin studioj në muzikë. Sa ke doja ka nga njerëzit që kanë dy instrumenta. Po bra, të zotëruar. Shumë mirë. Jo, ta kam zili. Po doja, domethënë, ja kam dhënë këtë mundësi, nuk e di se sa, nuk është qëllimi im që ai të bëhet muzikant, pianist apo apo notar, por janë gjëra që mendoj që do t'i vlejnë. Nuk asnjëherë nuk jam munduar që t'i them Briani do bësh ky apo ai, as ai as unë nuk e dim se çfarë do bëhet ai në të ardhmen. Po shoh që disa prirje që i kam, mendoj që tjera vjen teknologjia, është një gjë që i pëlqen shumë videogamet. E them, do të bësh një kodus, do të bësh një game maker, a programmer në të ardhmen. Kështu që po të shojmë, mendoj që është ende herë. Mbaj më në për firma kështu në një profesor që qonin në i fmi, thoshin është 10 vjeqa, te për vonë. Thoshe profesor, 10 vjeqa, po. Nga këta dhe me thëmë për të bërë dikush, por që po, mendoj që sa më herë, ta ishë më mirë, po ndoj një herë është talenti që të zotron. Më thënë të ka pushtuar dhe ti nuk ishë pëton dot. Hera vjen piktura, unë akoma pikturoj në si thosh në sekret, por që un Skënderbeun me kalë kam pikturuar qindra herë. Si ke nxjerr kur piktura? Kam nxjerr fotot pikturave, kam ndonë tani në shtëpi. Po është një, shiko, njeriu duhet të ketë një duhet gjithmonë njeriu duhet të ketë një hobi, një pasion jashtë asaj që bën profesionin. Tjera vjen Winston Churchill, ish kryeministri i Britanisë, ai që mundi Hitlerin, po them ai që i erdhi hakut Hitlerit, i cili ishte një pianec i lindur, pinte një liter whisky në ditë, domethënë, dhe ai kishte një gjë, ishte politikan i shkëlqyer. Atë mami, me qëra fjallë, atë ndikim mamave, atë mami e bërja atë që ishte, mami e udhëhoqi në karrierën e vetë, fillimisht si gazetar lufte, që ti dilte emrin gazeta, ndër këtë, ai në gjithë shkallë do bë sot një britanik i madh, ndër 100 britanikët më të mëdhenj të historisë. Por ai kishte një pasion, tullaxhi, ose ai bënte mure. Domethënë e kishte mësuar këtë sepse duhet bësh diçka me duar. Besoj që po tallesh. Jo, nuk tallem fare. Domethënë, përveç që ishte politikan i zjarrt, kryeministër i luftës së nder, ai për të, si thua, për relax, bënte mur. Nuk ishte në një murator është fjala e durës, po tallem për tullaxhi, po ishte murator kështu, amator, për çfarë? Winston Churchill. Winston Churchill, po, mund ta gjesh ashtu. Murator sepse të bëri diçka me duar, domethënë punonte llaçin, merrte tullën, e drejtonte, vinte, kanë ato karakteristika si duhet ta bëjë një mur, dhe kjo e shplohte. Kjo e nxirrte atë nga ajo rutina e kryeministrit, e politikanit, e njeriu të që merr me takime me njëra me tjetrën vendime të rëndësishme, edhe mendoj që njeriu duhet të bëjë diçka me duar. Dikush shkon në peshk, dikush merret me kafshët, për shembull, kanë një kal në një ferm, po mendoj tash ato Texasin ato, që ai mund të jetë CEO i një kompanie shumë të madhe, por që ka edhe atë kohën ku shkon kujdeset për kafshët, ku bën diçka që është jashtë natyrës së përditshme. Njeriu ka tre personalitete. Personalitetin që shfaq kur është në familje, kur është në shoqëri dhe kur është vetëm, dhe unë besoj që ky i treti është ai që ne jemi në të vërtetë, se besoj që vetëm me veten tonë mund ta shprehim atë se çfarë jemi. Dhe unë personalisht jam ndodhur nëpër vende apo nëpër situata që më është dashur të sillem në një lloj mënyre apo në një tjetër që nuk jam unë ai. A mendon që kjo ndikon në formimin e përgjithshëm të njeriu? Që njeriu përshtatet në situata të ndryshme, mendoj që është normale. Se varet se kur ti je me të dashurën, nuk do sillesh sikur je me kryeministrin. Fjala vjen. Po. Sepse e till është relata, është ndryshe. Ne jemi prind me dikë, do sillemi si prindi atij personi, po me dikë tjetër jemi shok. I dikujt tjetër ne jemi bi. Më thënë, ndryshe me babin, ndryshe me timbir. Kështu që është normali që në situatat ndryshme njeriu tjetë ndryshe. Aqë kosa njeriu i mbetet asaj që ti thua personaliteti vet, karakteri vet. Tash unë nuk e di se si jam unë me veten time, kur jam me veten time. Sepse unë edhe veten time e gjej të shprehur kur jam me tjerët. Unë kur jam vetëm, unë jam thjesht vetëm, ëh, for shëllej,
Si thosh, me menin time. Po për shkak të fshëllë nuk e pyet, nuk i thon error, po si mendon këtë gjë? Po jo, njeriu mendon, domethënë të flasësh me veten, mendoj është gjë më normale. Është super gjë. Po patjetër, njeriu flet me veten gjithkohë, mendojmë me veten, domethënë ajo komunikimi me veten është një gjë më së kur fillon të flet me zot lart, pastaj kanë ik plumba. Po vi më së së dash keq. Por për shembull djesha duke fol me veten. O mund të, or kur je vetëm fare to, si e bër ato ose për shembull mua më ndodh gjithmonë që të mvi një përgjigje më e mirë 5 minuta me vonesë. Un bëj plane kështu me veten. Bëj plane, shikoj se nëse në orën 9 duhet të shohim që të jem atje, pastaj në orën 10 duhet të shkoj atje. Edhe një këshill që do jepja un për gjithë adoleshentët është që nëse keni një objektiv, shkruajeni objektivin tuaj. Mund duket si një gjë kështu kot, po të mbash një ditar. E jo ditar kështu i dashur ditar, sot më ndodhi kjo, domethënë që ti tregosh historinë jo. Po të kesh një ditar të vogël personal, ku ti mund të shkruash disa shënime, se çfarë ndodhi sot, por sot ishte një ditë e mirë. Arrita këtë gjë, ose gjëra që ti synon që ti bësh një i shkruan sepse fut një shqis tjetër, fut edhe e të shkruarit në punë, domethënë dorën, ndjeshmërinë. Edhe jo vetëm ti lësh, por shumë ti mund të kesh ëndra, mund të kesh pasione, mund të kesh gjëra, por që ato janë gjithmonë ashtu si re, që pluskojnë nëpër kokë, ikin andej këtej. Nëse shkruan diçka, thua, unë dua të shkruaj një libër. Mund të jetë dikush për shkakun që ka pasion letërsinë. Edhe ajo vjen në realitet, në një farë forme. Domethënë bëhet reale. Tani ka një formë fizike që shkruajtur diku. Nuk është vetëm në mendjen tënde. Kjo ndihmon shumë. Unë nuk jam shumë fan si këtij ndryshimi të madh teknologjik që po ndodh. Edhe pse jam shumë min me teknologjinë, i kuptoj shumë gjëra, po nuk jam shumë fan se besoj që nuk po shkojmë shumë në drejtimin dur. Nuk jam fan. I këtij zhvillimi të tepërt të teknologjisë. Domethënë të trëm pak. Më trëm se duket sikur njerëzit po dalin jashtë funksionit. Po shohim nëpër kompani të mëdha që nuk po punojnë më njerëz, po punojnë kompjuterë. Po. Dhe kjo më trëm shumë. Ti mund dalësh nga një shfaqje teatri për shembull, edhe je komplet i shokuar nga ajo. Mendjet e tua janë përshtjelluar. Ose shikon një Shakespeare edhe thua wow, në si ka mundësi. Edhe ti ndjen gjëra. Kompjuteri mund të bëjë ato llogaritjet e shifrave pafund, por nuk ta ndjen dot se ku qëndron bukuria e sonatës. Arti mendoj që e ndan njeriu nga kompjuteri. Sado që mund pikturoja, mund të bëj imazhe, gjëra pa ato janë, gjithmonë janë pjesë e algoritmit. Kurse njeriu ka edhe vlerësimin për një gjë që është e bukur, ajo do të shpëtoj botën. Ndoshta arti do të shpëtoj botën. Arti diferencon gjërat, nëse do kisha një kapele këtu do ta hiqja dhe të gjitha. Pak nuk jam dorë se kishte perl. Blem, ne tani jemi drejt fundit, po unë nuk të ikesh pa më dhënë një nga ato mesazhet e bukura që jep ti në Instagram për adoleshentët do ta doja kësaj radhe. Para sa ditësh isha në vallën e Dejës, takova moshatarë të tut atje. Do sa 2-3 vjet më të rinj se ty. Çuna dhe goca që jetojnë se ne jemi në Tiranë këtu edhe Tirana është qytet me 1 milion banorë, i zhurmshëm, ti takon shumë njerëz, ka shumë mundësi etj. Siç jemi te kjo studio kursesh arti etj. Ata kishin shumë pak mundësi. Aty s'kishte asnjë palestër, s'kishte asnjë park. S'kisha asnjë shtëpi kulture, s'kisha asnjë kinema, s'kisha asnjë sallë teatri. Domethënë, atë çfarë bën ata mbledheshin rreth kishës, punonin te kori, domethënë merrnin pjesë në korin e kishës katolike atje, punonin vullnetar për ndihmuar të tjerë. Domethënë kishin gjetë një mënyrë që edhe në atë po e quaj thatësir kulturore, ata prapë ishin të mrekullueshëm. Kishin gjetë formën e vet të të bëri të gjërat. Ata që kanë për të super duart rrokitë. Patjetër, edhe me këtë dua të dal. Domethënë, ne jemi shumë shpesh, ky është mesazhi që dua t'jap. Jemi shumë shpesh nënvlefësues të gjërave që skemi, që kemi. Pa. Sepse i mbajmë syt tek ato që skemi. Dhe sa më shumë, domethënë, shikosh tek ato që ske, aq më pak vlerëson ato gjëra që ke. Shumë të rinj shqiptar për shkakun shikojnë vetëm jashtë, vetëm aty bëjnë gjëra, nuk është e vërtetë. Dhe këtu mund bëjnë gjëra mjaft bukura. Duhet që të vlerësojmë njëri tjetrin, shoqërinë që kemi, shokët, shoqet, mund të shijojmë kohën që kemi me njëri tjetrin, të jemi të rinj, bëjmë gabime. Sepse pos gabove ti nuk mëson, do të thonë nuk është perfekt. Asnjë ishte një shprehje që lexova që thoshte dështimet nuk janë e kundërta e suksesit, janë pjesë e suksesit. Nëse nuk dështon ti, do të thonë po nuk bëre prova që dështosh, ti nuk ke si të shkëlqesh kur del atje në skenë që ti ke qenë. Pra, a edhe suksesi vjen mbas shumë dështimesh. Një njerëz që s'ka dështuar asnjëherë do të thotë që s'ka provuar asnjëherë. Dhe s'ka se si të ketë sukses ndonjëherë në jetë sepse ti s'e nuk provoj. Kështu që mendoj që ky është një mesazh. Ta marrim me sportivitet. Kjo është koha për të mësuar, kjo është koha edhe e gabimeve, edhe e provave, edhe e dështimeve, e gjithçka është okay. Në fund fare siç e tham bash, nuk është fundi i botës. Do të jap katër gjendje që fillojnë me emrin e podcastit ton, Po Sikur. Fillojmë. Po Sikur Blendi të mos ishte në media. Ku do ishte Blendi?
po mos isha në media, do isha duke për diçka, jam i sigur që do isha në profesion. Po aq i kënaqur, po. Po. Do isha piktor. Piktor? Ose bëja xhi. Po sigur Blendi të kishte mundësi të korrigjonte vetëm një tipar të karakterit tek njerëzit. Cili do ishte ky tipar? Shikoj, mendoj që ne kemi nevojë për për të dëgjuar më mirë sepse kjo është pjesë e komunikimit. Njerëzit nuk dëgjojnë njëri tjetrin. Unë them një gjë dhe ti mendon diçka tjetër. Unë them diçka dhe ti e duke menduar kundër përgjigjen. Si ma tha ato ditë kemi dy vesh, një gojë, prandaj kemi. Një gojë, po. Mendoj që duhet komunikojmë më butë me njëri tjetrin, duhet jemi pak më tolerant. Mendoj, kjo vjen për shkakun kur ti takon njeriun e parë në mëngjes, mendo pozitivisht, pavarësisht nëse ta kthen apo jo. Domethënë, mendoj që ti jesh nice me këtë personin. Ti thua diçka të mirë, ti thua një mirë mëngjesi të ndjerë, sepse edhe po s'ta ktheu punë madhe, ti e bën, thoshte Seneca që këto i quajnë të gjithë përfitime. Domethënë, çdo mundësi për të bërë mirë është një përfitim, nuk është naivitet, është përfitim. Edhe kur dikush për shembull sillet keq me ty, mendon sikur, ok, ndoshta është duke kaluar një ditë keqe, ndoshta ka një fëmijë smur, ndoshta është aksidentalisht, ndoshta nuk do ta bëj më, dhe nuk është naivitet, është për të ndërtuar tolerancë. Mendoj që ti ja bën vetes në fund fare këtë lloj qëndrime, kjo të përmirëson ty jetën në fund. Edhe një qen, për shembull, dita dalloj kur e ke shkel padashje, qeni mund lefi në fillim, po e kupton që ishte padashje dhe fillon të humbishin prapë. Kështu që edhe ne, domethënë, mund mendojmë që njerëzit nuk kanë gjithmonë me liksi, me të keq, o deshin pa fuste, deshin ma bën dhe kështu, domethënë ai 100 javë, se njerëzit bëjnë gabime, edhe duhet të jemi pak më tolerant. Më tolerant. Po sikur Blendi të kishte një fuqi të jashtëzakonshme asaj burgje. Cila do ishte ajo fuqia jashtëzakonshme? Vetë përmbajtja? Do ishte një fuqi jashtëzakonshme? Blendi, po sikur kamerat të mos kishin regjistruar asgjë tani, çfarë do bëje ti? A do ishe i gatshëm që ta regjistronin edhe një herë këtë? Edhe ka ndodhur. Jo, shikoj, unë mendoj që ne ja kaluam mirë. Nuk e di për ty, unë ja kaluam shumë mirë, kam qenë shumë dys këtu. Duke ndarë mendime. A si duket se kjo është nuk është një gjë që bëhet shumë shpesh. Më shumë kontu ku ime të ndrejtën, është më i bukur. Po. jo, sigurisht mos kishim regjistruar asgjë, do ishte prapë një bisedë shumë e këndshme. Mund ta bënim prapë. Si të duket e gjitha kjo gjë që ne jemi përpjekur ta bëjmë? Po, më duket me të ndrejtën shumë e bukur, profesionale më duket, edhe mendoj që është një mundësi që unë nuk e kisha kur isha në moshën tënde ose në moshën e të rinjve të tjerë që mund të jenë edhe më të vegjël se ti kur vin ta provojnë këtu, mendoj që realisht zbulohen talente. Vetëm gjë që ne kemi dashur bëjmë këtu është thjesht t'i durojmë të ftuarve tanë një ngrohtësi si në shtëpi. Po, se dhe unë në shtëpi në fakt kam një mikrofon. Ku shoh televizor. Vetëm kjo grua, si, jo si në shtëpi. Grua, e ja si filloi filmi. Edhe dëgjojnë në shtëpi, në çdo vend, po. Po, besoj se në shtëpi e ke këto kulturë që dikën nga televizori, Andrej. Blend, unë të falenderoj shumë që je ky që je njerëz si fillim, sepse seriozisht, sidomos brezit tim, po edhe të gjithë besoj, na duhen ca fjalë si këto që ti thua shpesh në rrjetet sociale apo kur je i ftuar në emisione, na duhen, seriozisht na duhen. Dhe të falenderoj shumë që ishe i ftuar jon i parë, po e theksoj prap, sepse jam shumë i lumtur për këtë. Dhe unë do doja që personalisht do doja që këto bisedat me njerëz të ty t'i bëja dhe jo vetëm në premisione. Doja t'i bëja edhe në kafe, po problemi është nuk kemi shumë njerëz kështu si puna jote. Shumë, por kjo jep jetë, sepse kjo bën që kjo bisedë mos vlej vetëm për ne të dy, po të jetë edhe për tjerë. Jo, shpresoj që të vlejë për gjithë. Gjithsesi Blend, unë falenderoj shumë. Unë ju falenderoj shumë që na dëgjuat dhe ne do të shihemi sërish shumë shpejt me një tjetër të ftuar për të patur një tjetër bisedë kaq interesante dhe për të mësuar akoma më shumë gjëra të tjera. Ju falenderojmë shumë që ishit me ne. Gati. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët në podcastin ton Po Sikur. Edhe je. Përshëndetje, ky është podcasti jon Po Sikur. Përshëndetje. Ta bëj edhe njëherë, kjo është e mirë. Kështu që neve do të shihemi prapë. Ma thoni se ta bëjmë bugje. Blendi! Shumë mirë. Ok, ka varë. Hajde. E një këmë nga e parë. Ska zi dhe tjetër. Blendi, ti e shumë një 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 Se ditë të dhemi njëta gjira dhe që. Ma, po të dhje për fëllat treve, më se zi të gjeni. Wow, më ishe i një. Ok. Po
në mua. Do bëj. Unë do isha gjatë. Jo se do e bëjmë shumë, isha vetëm unë. Përshëndetje, unë jam Dario, ju ftoj të bëni subscribe këtu për të ndjekur çdo episod të podcastit ton Po Sikur.